Me titullin Kundër Peisazh, Piktoria Orion Shima vjen në një ekspozitë personale në Galerinë Kombëtare të Arteve. Në të i ka pasqyruar tre personazhe kryesor, Drerin, Pyllin dhe një djalë të ri. Ai përpiqet të sjellë një interpretim nostalgjik të natyrës, që duket se buron nga kujtime dhe përjetimet të adoleshencës së tij. Në pjesën më të madhe të tablove, na shfaqet një djal i cili është tërësisht i përpirë nga magjia e natyrës, në të cilën ai është kredhur. Titulli është Kundër Peisazh, është vënja në dyshim e imazhit që të rrethon dhe rikrijimi i atij nëpërmjet gjithë këtyre dyshimeve. Për mua është e rëndësishme për të dhënë një mesazh largësie. Sa më shumë ne vjetrohemi, aq më shumë unë në kuptoj që rrethohem nga gjëra që nuk ekzistojnë më. Ndoshta kjo ka qenë mënyra më e mirë për të futë veten në një lloj meditacioni spiritual. Ideja është kjo që të përdorësh të gjitha mjetet e mundshme që janë dhënë në dispozicion dhe të gjitha rrugët që janë shkelur para teje dhe të bësh një lloj miksimi midis tyre dhe një rrugë tjetër të re. Në ekspozitën Kundër Peisazh mbi zotërojnë një gamë ngjyrash. Punimet kryesisht janë në teknikën e akrilikut në kanavaç dhe letër, të cilat shfaqin krijimtarinë dhe zhvillimet e veprës së tij gjatë viteve të fundit.